burën broma marka e njohur e veshjeve Silio ka hapërdyert në qendrën tregtare Albi i Madh. Silio është një markë franceze e veshjeve për burra me seri në Saint Ouen, Francë, i cili kujdeset kryesisht për tregun e Evropës kontinentale. Brendi Silio është një brend francez i cili po ha pikën e tretë sot në Albi i Madh me një koncept kryesisht të ri. Ky brend është i përkushtuar stilit francez dhe është i targetohen pra meshkujt, të cilët kanë stil të për të gjithë stilet e mundshme. Është një brand shumë i dëshiruar për të gjithë meshkujt. E sot në këtë hapje keni mundësi me eksploru koleksionin më të ri të Silios. Sot për ndërë të hapje se kësoj pike, kemi ofruar 20% zbritje dhe kemi shumë surpriza për të gjithë vlerësit. Në ceremoninë e hapjes si pranishëm ishte dhe zëvendës ambasadori i Francës në Kosovë, Frances Cyprian, si dhe miq të tjerë. Lajmi mrekullueshëm se kemi arritur të sjellim një brand francez këtu. Silio është një vend i mbushur me kujtime të fëmijërisë, ku blija rroba nga më të ndryshmet. Për ndryshë hapja brendit Silio është ëndra e realizuarit çdo dashamirësi të modës, kjo sepse nga këmishe klasike deri te gjaketa e modës së fundit, këtu mund t'i gjeni të gjitha. Jam shumë i lumtur. Ambasada po mundohet shumë që të josh disa investitor këtu në Kosovë dhe çdo herë ne hapim një dyqan të ri apo sillim një brand, një ndjehemi shumë të kënaqur. Ky brand vlodhë shumë adhurues të modës, ku do t'i plotësojnë nevojat për zgjedhjet e tyre.